Unë duhet të them këtë. Edi Rama po paguan një fushat shumë të shtrenjtë që shtrihet nga Amerika në Europë, e cila ka një arsye, arsyeja është që Edi Rama nuk mundet më të sqaroj pozicionin e tij në raport me drogën dhe krimin dhe po bën gjithçka për të goditur opozitën e vendit për ta paraqitur si filoruse që gjoja këy pastaj është mbrojtësi nga rusët. Dhe ku e bazoj këtë? Ky artikull, artikull të tjerë që kanë dalë përpara, artikull të tjerë që vijnë, jo vetëm tu, Euroaktivi, shikoj Euroaktivin. Po. Jan pjesë e kësaj fushate propagande. Pse bëhet kjo fushat propagande? T'ja themi shqiptarëve. Ç'a bëri ky para 4 vjetësh? E bën me lek të. Ç'a bëri para 4 vjetësh? Unë do flas politikisht tani. Jo, po e bën me lek. Ta flasim, ta shpjegojmë. Se po e bën me lek bëhet, se me çfarë bëhet fushata? Po ku je, ja keni gjetur këto? Jo, s'ja gjej dot un as lekët, as lekët për Tony Blair nuk ja gjej dot. S'ja gjej dot. Pse s'ja gjeni dot? Po s'ja gjej dot, se s'jam as prokuror, s'jam as shërbim policor. E keni ngritur ju këtë shqetësim prokurorit dhe organet e drejtësisë? Jo, shiko. Sepse të njëjtin pretendim ka Partia Socialiste që edhe ju sponsorizoni artikuj për kanabizim në vendit apo tjera që ka nevojë më, nuk ka nevojë. Po di, di që ka nevojë. Edhe kanë pretendimet e palëve. Po pse raportet e inteligjencës europiane ne i sponsorizojmë? Jo, patjetër, unë po raportin e departamentit shtetit. Unë kongret pretendimet e palëve, me çiftisni për palë. Ka një ndryshim. Palët kanë këto pretendime. Ka një ndryshim. Keni fakt. Po. Cili? Ka një ndryshim.